Ja dhe policia një brashë, kalemi. Kalemi me patrullën, i gjumë grush direkt. Hes kalem, gol, e shënoj njërin. Tjetëri është në port. Cura, cura, shumë i zoti, cura. Biri, biri kalem, biri kalem. Kalem, mos kalem. Gjuj, Allah, Allah, i gjujdi. Ja kalem. Kalem, mos kalem. Gjuj, Allah, Allah, i gjujdi. Ja kalemi. Kalem, mos kalem. Biri, biri kongës. O, dile hape dërën tjetër të ti kinezit ti. Se si ka, o tani, o s'ki frikë.